përmendën në fakt Hafizi ata që kanë qenë dhe një prej atyre ka qenë edhe portieri e Trit Berisha, I kombëtares shqiptar, I padiskutueshëm po ashtu edhe në Serie A italiane I Empolit. Kënaqësi që je në Studio Sport në Vizion Plus sonte me mua sepse je edhe nga grumbullimi. Përshëndetje të gjithëve, juve Vilma dhe të gjithë musafirëve që janë aty. E Trit, jemi përpara një sfide jetike, përpara një sfide mjaft rëndësishme siç ajo me Çekin. Sa e vështirë do të jetë kjo në aspektin teknik? Po, në aspektin teknik, me siguri që e dim paka shumë ekipin, sepse kemi luajtur edhe në muajin e kaluar. Është një ekip që fizikisht është shumë e fortë dhe lën shumë pak hapësira. Dhe kjo ka bërë që ndoshta edhe ne në ndeshjen e parë që kemi bërë kemi qenë mjaft të mençur, sidomos në pjesën e parë kemi bërë një pjesë të parë shumë bukur. Ndoshta ai momenti I golit në pjesën e dytë ato 10-15 minutat e pjesës dytë kanë qenë më favore për ekipin çek, mirëpo është normale pasi që është një ekip që ka lojtarë shumë cilësor që kryesisht luajnë në Bundesligën e Gjermanisë, kështu që mirë po ne prapë se prapë kemi arritur që ta bëjmë atë diferencën dhe të marrim atë që kemi dashur. Kjo, kurse kjo ndeshje do të jetë një ndeshje me historinë vete dhe do mundohemi që ta përgatitim në mënyrë më të mirë të mundshme që pra të arrijmë edhe tek objektivi. Ju e përmendët forcën fizike duke paraprirur kështu në një farë mënyrë edhe pyetjes që unë do të bëja, sepse ne vuajtëm jo pak në fakt në ndeshjen e parë, por çfarë duhet bërë ndryshe, sepse ne zgjidhëm me golin personal të Bajramit, çfarë duhet bëjmë ndryshe këtë herë, çfarë duhet kemi kujdes? Ja, atëherë, nëse morim ashtu, ne edhe në pjesën e parë kemi pas mundësi që të shënonim, dhe më thonë mund të ishte pjesa parë një me zero për neve, por edhe prapë ne e kemi Bajramin, ndoshta kemi edhe disa elemente tjerë si që është Aslani, Asani, Muqi, janë gjithë lojtarë të cilët mund të bëjnë diferencën në çdo moment dhe kjo është një kualitet të cilën duhet çmuar. Pastaj e dim që okay. Ekipi nuk e dhja më përkëmëtën. E Trit, po. A do të firmosni për një barazim? Do me të ne gjithë shpresojmë më shumë, po normalisht ju jeni një nga lojtarët kryesorë të ekipit kombëtarë, pa diskutim. Po ne si futbollistë të them drejtën e kemi vështirë që të mendojmë në këtë mënyrë. Pra ne gjithmonë në futin në lëmë që të bëjmë një paraqitje të mirë, që të ndihmojmë ekipin apo dhe pastaj të mendojmë për rezultatin pozitiv. Ne në një moment shumë mirë dhe besoj që kjo duhet të na ndihmojë për këtë lojë. Kemi entuziazmin, kemi mbështetjen, kemi gjitha gjërat, vetëm nuk duhet të jemi euforik, sepse në të kaluarin edhe kemi pësuar nga kjo gjë. Mirë po, tani mendoj që jemi në një situatë tjetër dhe duhet të frytëzojmë shumë mirë këtë moment. A mund të themi ndoshta dhe a mendoni që çelësi I suksesit të kësaj kombëtare deri më tani është edhe trajneri Silvinho, edhe nëse të bënim një krahasim mes ti, Rejas edhe Panucit, nuk e di se do t'i vlerësonit ju. Nuk ka krahasim. Me siguri trajneri qysh në ditën e parë gjëja që më ka pëlqyer më shumë që na ka kontaktuar direkt dhe jo vetëm që na ka kontaktuar, por ka ardhur të na vizitoj pra në vendet ku jetojmë dhe është munduar që ta sjellë atë entuziazmin për shkak se kemi pasur problem ose kemi qenë në një vështirësi sa I përket aty në ndeshje që I bën në ligën e kombeve dhe për atë arsye kemi në ashtë të doftë, ndoshta një ndryshim nuk do të thoja, sepse pojnë mund të themi që e kishin gjitha, mirë po atë gjë që e bëri si vini ishte jashtëzakonisht mirë që të mundohet që ta këtën të entuziazmin në ekip dhe këtë bëri jashtëzakonisht mirë. Është një trajner që punon shumë dhe ne e qmojmë shumë, mundohet në ajep gjitha informatat e mundshme për që ta kemi ndetën më të lehtë,
Dhe gjëja më ndoshta më e mirë është që e gjithë lojtarët, 23 lojtarët apo 25 lojtarët që janë thirrur mbijen të rëndësishëm. Pra janë gjithë lojtarët kanë një mundësi shumë të mirë për me luftë në një ndeshje apo që të futen në ndeshje. Kurse gjithsesi mendoj që edhe trenerët e tjerë dhe reja kanë bërë një punë jashtëzakonisht të mirë, mos ta harrojmë se kemi qenë shumë afër edhe kualifikimit, ndoshta jo kualifikimit, apo vetëm që kemi një mundësi të artë për një mundësi të artë për në botëror. Nuk e kam arritur vetëm në ndeshjen e fundit kundër Polonisë dhe kjo është ndoshta një keqardhje dhe mirë po. Këto ligën e kombëve që bënë erë në fundit për ndeshje kanë qenë fatale si për neve, ndoshta dhe për trajnerin. Kurse ta i përket edhe panuqit, mendoj që ka qenë një trajner, fatkeqësisht nuk ka pasur shumë suksese me kombëtarën tonë, mirë po mendoj që është si një njeri dhe shumë i drejtë për drejtë dhe besoj që në të ardhmen do të ketë edhe ai mundësi të tillë. E tretë si gjithnjë, diplomat, i kujdesshëm, i qetë, vazhdon të jesh po njësoj. Tani do të pyes dhe pak në konferencën për shtyp, trajneri Silvinho, teksa gazetarët e pyesinin nëse kishte eufori në grup apo entuziazm, ai tha jo. Nuk e di, a ndihet ndo pak kjo te ju lojtarët apo dhe ju jeni të qetë, nuk ka eufori? Kjo gjëja që tani vetëm sa janë grumbulluar, dita parë janë grumbulluar, të mirë, në siguri ende i presim edhe gjithë lojtarët e tjerë, pritet që të filloj tamam grumbullimi. Mirë po, një gjë është e ditur dhe është për gjithë sa më lartë që kosh aq më shumë do të krijohet në një lloj presioni. Kjo është normale, mirë po deri më tani gjithë ka në rregull, jemi duke bërë gjërat si duhet bëhen. Nuk kemi ndryshuar asgjë, kjo që është më e rëndësishme. Dhe duhet të vazhdojmë punën tonë dhe që të përgatitem në mënyrë më të mirë mundshme, pasi që mendoj kjo ndeshja me Polonina ka shërbyer jashtëzakonisht shumë, kemi bërë një ndeshje jo vetëm të bukur, por edhe të matur. Pra, ka qenë ekipi që ka dhënë gjërat bukra dhe edhe për në të armë, pra që euforia mos të përsëritet, si që të përsëritet ndonjëherë edhe në të kaluar. Okej, duke qenë se ne të kemi në studio këtu në Vizion Plus edhe gazetari Eno Skarço, pa tjetër që dëshiron të t'ju bëj një pyetje, po Eno? Jam shumë kurios, do t'i thonë, besoj që ndihesh i shqetësuar nga dëptimi i Ismailit, sepse ti i pari je ai që vuan pasojat e një mekanizmi të thyer ose që nuk funksionon si duhet mbrojtja. Si të duket kjo mungesë kaq e rëndësishme për Shqipërinë në një ndeshje kaq vendimtare si ajo me Çekin? Me siguri që lëndimi i Ismailit është një mungesë e konsiderueshme, e madhe për kombëtarën tonë, pasi që sidomos në ndeshjet e fundit ka bërë shumë mirë, ka qenë gjithmonë një lekëndim i fortë për ne. Dhe një shumë mirë, pasi që kam edhe tek ekipi im tani, kështu që ta pas një dëshirë shumë të madhe për qenë në të ndeshje, ka për të gjitha gjëra dhe çdo ditë kemi fol për këtë ndeshje, ndoshta edhe dëshira që madhe tina ka bërë që që i vendim të vijë në një moment edhe jo dhe është mirë për gjithë kombëtarë. Mi po, ne kemi besim shumë të madhe dhe të lojtarët e tjerë, Mia ka bërë një paraqitje fantastike, edhe më herët kemi edhe Ajitin, një lojtar shumë me eksperiencë, kemi edhe tini pronë, jemi 23 lojtarë të cilat munduam gjithsesi që të ndihmojmë njëri tjetrit dhe janë lojtarë me kualitet, që e kanë treguar veten edhe më herët. Unë e di që do thuash tani që cili do që të luaj ka peshën e vetë dhe janë gjithë lojtarë të mirë. Po ti vetë, me këtë do ndiheshe më komod për të zëvëndësuar Ismailin në qendër të mbrojtjes?
Do të përja me Lorik Canën. Të drejten. Do të përja, të kemë qenë edhe pak një loj skeptik, apo nuk e kemë ditë shumë gjendjen e Mijaj, por kur ka lukë Mijaj në ndeshën e fundit, ka bërë një ndeshën më të mirë, do të përja. Që mendoj që edhe Alindi kur ka luzur mjaft mirë, kështu. Një të gjere ka bua dhe Veseli, dhe besoj që edhe gjithë ta lektori janë tuk i luajtur në klubet e tyre, kështu. Për të të arsigje mendoj që se cili që të bëta kjetë rastin dhe paracitet në njërën më të mirë të mëndë. Okej, okay. Etrit, ne në fakt na intereson pa diskutim shumë kombëtarja, edhe duam që ti aty të shkëlqesh gjithmonë. Por shqiptarët të shikojnë çdo javë me shumë vëmendje te Empoli në Serie A, edhe nuk mund ta lëm pa prekur pak edhe këtë pjesë. Pyetja e parë është, ju keni pasur oferta pa diskutim, po pse zgjodhët Empolin? Dhe e dyta, keni luajtur shumë mirë, keni nisur shumë mirë këtë sezon, absolutisht me nota lavdëruese, por Empoli në fakt nuk është aq mirë. Deri në fund sezonit si e parashikoni? Të drejtën, po, është e vërtet që kam pasur mundësi dhe të largohem nga Italia, mirë po kam menduar gjithmonë që mos të marrë vendime shumë shpejta, ndoshta si kam bërë pak me të kaluar, dhe për këtë edhe kam mësuar. Dhe besoj që kjo mundësia që më erdhi me Empolin ka orë në një moment shumë të mirë, edhe ndoshta edhe pak kritik për mua, pa që të ishte një vit që pauzova, do me thonë nuk isha bërë asë një lojë dhe më e keqe ishte që isha 7 muja dhe jashtë ekipit, kështu që kjo mundësi që më erdhi të jem ende në një kampionat, një ndër më të një kampionatet më të mirë në Evropë, është një gjë shumë që e kam qmuar shumë dhe për të atësye kam punuar shumë dhe që tërthejmë në formën time më të mirë dhe jam i kënaqur me fillimin e kampionatit. Dhe ndoshta deri në fund shpresoni që mund t'ja dilni pse jo edhe mirë, apo jo? Po, tani është fillimi i kampionatit, kemi bërë këtë shtypje, ndoshta kemi mundur të bëjmë pak më shumë, mirë po kampionati është i gjatë dhe Okej, okay, Etrit, unë të falenderoj shumë që ishe me ne në Studio Sport, në Vizion Plus, sepse di që është pak e vështirë, duke qenë se jeni grumbulluar. Të uroj shumë suksese në ndeshën e 12 tetorit, edhe të shkëlqeni sa më shumë edhe pse jo të merrni ato tre pikët aq shumë të rëndësishme për ju dhe për gjithë shqiptarët. Falenderoj. Falenderoj shumë nga juve.